Kasollja e Baktive i është bërë streh për 3 vitesh kësaj gruaje nga fshati Muzhak i Matit. Shtëpia e Feride Hanit u shem plotësisht në vitin 2015 dhe ajo u detyrua të strehohej në barakën prej dorasa si emergjencë. Me 50.000 lek ndihmë nga bashkia e Matit dhe 264.000 lek nga emergjenca civile, ajo holli themelet e një shtëpie të re. Unë ka qesh në vitin 2015 që më pri shtëpia kom kalu në barakë. Jetin këtë kasolle, shi, bëllë, për tonë, unë kom qanë, vësh bëj ujë e nëzirë nga shtëpia. Më dhanë 50.000 lek treja, futa themelet. Por streha e re e gruas së moshuar mbeti për gjysma. 66 vjeçarja është në pamundësi për ta përfunduar. Bashkëshorti ka ndërruar jetë vitën më parë. Katër vajzat e martuara mund ta ndihmojnë veten për të ushqyer, ndërsa djalin e vetëm nuk e di se ku është për 17 vitesh. Vajzat me sa mundësi kanë pas, mund kanë dhënë me hangër, me pi, qonë jashtë, si gjithë qonat e gjithë shqiptarve, morën rrugën e emigrimit, nuk më këthy më. Ka që 17 vjeç, është disë të dy, pa e pa. Pa ja hethë, faqen, faqet mamës. Komuniteti është po ashtu i varfër dhe në pamundësi për ta përfunduar shtëpinë e kësaj zonje. Ne i bëjmë thirrje dhe shoqatave, biznesmenve me pasmundësi që ta ndihmoj këtë familje. Apeli shkon për këto që mund ta ndihmoj këtë grua, që të mos e kaloj dimrin e ftohtë që tashmë ka nisur në kasollen me dërasa.